Sa ishte herën e fundit? 260 kishim ne. Okej, memorizoj mirë sepse tani do të ketë mundësinë që në një përbadje të vërtet. Këtë lojën ti e ke bërë nëse të kujtohet në episodin e parë, por Olsi nuk e ka bërë. Që ka mundësi të marrë shumë pik, por kundër. Ko doni ju të gjoloja? Sekretet e kujt doni të dini në këtë jetë? Jan Zerka! Unë kam po çam. Pozicionohemi? Olsi kundër. Jan. Unë se dija këtë, që shkjo pabesi kështu? Êshtë pabesi? Alkoholike këtu. Atër, pikësën pare nuk e di pëse ju a kanë bërë me hile Jan Zerka, sepse ju kanë vendosur këtë shocat edhe më shumë, sa silet themi. Pra nuk janë vetëm shocat, por janë kështu si gota martini. Lënë qepe pikant. Nuk më besoj që përdo shtomaku në është dorë me një. Kafe me gjaldë. Unë i them gjitha vla. Kjo për mëlqin është dorë me një. Shampajnë me tushi, kjo është për shine keq. Po, do me një. Tekila me salz dhe qokolat. Po, dhe dhal për prostatën. Dhe dhal me raki rushi. Dhal me raki rushi, do më thënë kjo është për... Pastaj? Logaritem falj, se si bën stafi këto thotë, por qëna kanë gjenë nga vjetë? Këpi që ka të salcën? Me të vërtetën janë gjithë produkte që ne i konsumim këshu edhe s'kemi ku i qojmë pasajnë fundë, s'ka dojmë edhe i sjellim. A, oke, është i qarë. Mund të them pas për shumë? Jo. Ti mund të bësh vetëm një gjë. Ose do thuash sekretin e personajit. Po mund të them shumë që vuaj nga diçka kotë. Jo, jo. Nëse ti zjellë të kënjë... Ti jarë me na hunë, lojën? O gjëja jote. Tash mos gjenë në justifikim. Po jo. Lese, ishte e thellë. Ishte e thellë dhe turbull. Ose do na thuash një sekret për personajët janë të gjitha ta njerës që ti ke pas bashkëpunime ndër vite. Një sekret të tyre që askush nga ne nuk e di. Ose do duhet të konsumosh të gjithë pijen. Nëse thua sekretin ke 30 pik, nëse konsumon pijen vetëm 10 pik. Sa për mundimin. Të njëtën që ka Olsi, do bëjt të njëtën që. Teorikish po ta thot drejt për drejt. Që ne na duhet sekreti, po ta thot troq. Pa diskutim. Ne për sekretet dhe bëjmë të lojë. Ndërko, me qënë se ishim të këfansat, nuk doja të shkëputësha, pa i thënë edhe atyre luanatorve të mi, ju duar shumë, se për mundëm vetëm e lindatorët. U përra gjelose. Edhe e di që shini gjdo episod që ju duam shumë. Jo, kujtova se... Do i përshëndesë fansat e tu, që ju të duan edhe tu e shumë të program edhe me zi të kanë pritur. Kujtoj që ndodheni. Okej. A jemi gati? Po, okej. Eci, Olsi ti i pari. Okej. Okej. Na e trego pak. Êshtë Elgjit Dota. Okej. Okej. Do themi sekret për Elgjitin. Një sekret për Elgjitin, po. Oke, e them pa problema. Ka bo këte vit 600.000 euro, e di unë të sigur. E di të sigur. Ta them unë 100.000. Në vitin që lam pas? Po. Bravo. Inshallah i bëndi 600 tira, vase. Oke, që e për zarashin e dytë? Dhurata Dora. Dhurata Dora. Oke. Një sekret për dhuratën, oke. Një sekret që pak kush e di ose nga bashkëpunimet e juaj. Hajde Zerka. Një sekret. Më kujtojt kur... Kërë rëdhëtonin bashkë edhe kishte shumë fobi aeroplani. Dhe më thënë, unë rria gjithmonë këte nga dritarja, edhe krau im i majtë, i djathë më falë. Unë bështeste, unë banë të tonë. Jo, unë bështeste, ishte zërë. Quaj, nga turbulenca. Quaj, quaj, quaj. Uqirte, uqirte. Dhe ka të nga dorë, dhe në kasë vërë muzika në tronë, dhe vëshim mund që jako, a do, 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 do. Jesa. Okej. Oke, është Nik Gjelilaj. Oke. Po qa sekretit dhe më për Niko në? Se di? Po pi pak, pëse të thuar sekretet? Pëse kam problem. A da dhejmu një sekret? Kafe me gjallë. Atër, 30, 30, 60, 70. Për i nuk do? Për atë zotë ma geni putë në drejtë, më rështë ma geni putë. Haloje! Qasha e kape me qisë. Një farë. Flit, vla, flit! Hajde, Zerka. Ajta, shofim. Do të regojmë në netat. Dax dhe PM. DJ PM. Sekret. Kështë ishte?
Duke ditur që këta nuk dajnë kur, janë të gjithë. Vanda the real. Gjithmonë janë bashk, dy DJ-t, Daxi dhe PM-i. Ah, Daxi PM, okay. Po. Tani që lindi Daxi, më duket se do lindi dhe PM-i. Që nuk dajmë bashk. Dëgjoj, ata u martuan këtu te ne, ndoshta mas martesës ashtu ecën. Jo, puna është quhet, quhet, ja. Jo, bëj shaka. Jo, me jo, puna është këtu. Sekret quhet, quhet, është sekret. Po më quhet. Nuk e di ti çka ata nuk dajmë bashk. Më të mirë në botë. Quhet, quhet. Se pjeve ka, jemi të mirë, po. E ka ki lekë të humbe, me një dapë. Okej, quhet, quhet. Quhet, po më të mirë. Atë, jesë mos. Kesta haja. Partnerja ime Egli Tako. Hajde bla. Dhe të regoj se këtë për Eglin. Po. Pije, pije, raki. Mos të rego ato se këtë ku qka mëndi aty, të rego se këtë. Pa jo më të. Pa se këtë. Këtë gjohë. Princes e tha akoma, nuk e tha akoma. Okej, Egli do api një biznes shumë shpet të vetën. Quhet kjo se... Jo, në lidhje me qfar të hapë? Me kozmetikën. Shi! Po se api, po se... Kjo, quhet? Na më vlerësojni pak, quhet apo jo? Po që më? Quhet! O e qatë tem? Po quhet? Jeni tamë, të shumë, jeni të një, si jo! Oli, quhet! Po e më parë! Haj, quhet! Po ti... Kje, jemi... Po që a quhet? Quhet! I bërë i marketing biznesin të të Me ta shurën e vetë. Eci me zërkën. I gusto më. Hajde zërkë. Hajde zërka. E, bus. Ronela Hayati. Ska ma si. Po, ose pi alkoholin, kjo është problemi. Ska ma si se kretë. E kuptua, e kuptua. Ska ma si se kretë. A ka pas në allergji, a ku di unë? Pije deti, në sansë. O, uli. Qa të li? Në allergji, ku di unë, ti qka që nuk e dim ne. Në i fri. Ka pas fri nga qendë. Ga? Nga qendë. Nga qendë. A ka shkurë? Qeni, ka të mbaj, qeni. Qeni, qeni. Prisa ta thëmë se nuk është sekret. Jo, jo, ajde këtu, ajde. Ajde këtu, ajde për këtë qanke. E ta, e ta. A e ka u jollë, si sekund. Je për Meridian, që ci ju lutem. Ja, ja, prit më prit. Nuk ka si e sekret. Jo, jo, nuk ka si e sekret. Sepse Roza Ladi ka sildë qëndë në studio dhe jo. A se kam pa unë atë të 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 të. Ka thënë, fobia ime dhe frika ime madhe janë qëndër, ko i kanë hytë 200 e Roza Ladi studi dhe ajo. E ka thënë pra këto diku tjetër. Ka thënë, nuk është sekret, vazhdo. Jepi, do më dhërë. Specifiko qenit. Po se pito të alkoholin ajo. Specifiko qenit. Pi alkohol. Specifiko qenit, mojnë qenit. Ka fri pit bullin. Mos ju pijet gjë juve se. Zirka. Nuk e pi alkoholin, shu që. Pse është me alkohol ajo? Po, kjo është me tequila. Po zgjidhni nga gotat e tjera, nuk ka problem. Po ç'a është kjo? Kjo me vaj. Vaj ulirin me shllak. Bo, bo, bo. Vaj me shllak. Me siguri këtë dimër do jemë këshu. Okej. Jemi e zërka. Okej. Marina Vjolca. A vashë? Këtë e du shumë, e thëmë drejten. Këtë e du shumë. E thëmë pa problemun. Dhe këtë mund të aprovojnë dhe njërës tjerë në studion e Zemër Luanës.
Mendoj që Marina ka qenë insistuesja më e madhe që unë të jem tek zemër Luana. Beton të vërtetën, Marina ka qenë insistuesja më e madhe që të merja Olsin të zemër Luana. Atë po zemër! Po, ka influencuar pa fund. Po, nuk është sekret të lejë emisionin. Sekret, nuk është sekret. Se, s'është sekret këma? S'është sekret. Po, që të thema? Ja, ja, se ka quet, quet. Unë them që quet, se sa po të regoj që... Po, mos ishte për Marinën? Po, ishte ajka, po, ishte ajka. Pa, të nej për të diskutim që... është super sekret. Edhe talent ytë të ka bërë që t'jesh tjeni në zemër Luana. Pa, diskutim, po, Marina ka qenë MC Kresha! Okej, për tjerë, ta t'i gjojmë për Kreshën tonë të dashur. Shfa shampo për dorë për flokë? Sekret. Me sekret. Okej. Kur po gjironim në afjen, erdi me atlete ose patika, ne jaoqëm patika, t'i dham shapka pëse, lepitka, si temi. A, nuk quet. Ma se apot gati. A, si quet. A, quet, a, ja. A, ja. A, ja. A, ja. A, ja. Po, jo, jo, sa gjom, po dhjesht, u kiksova se ka tani me shapka. Meridian. A, më quet. Vajta me ble domate nga qese e ndrova me qatë kartonë. Që shkjo? Sekret është. Jo, jo, pa, hajte. Hajte, hajte, sekret, sekret. Po, nuk ju falë më më tukje. Po s'kam në i sekret me të ndrejtë. Më falë që t'as burlova sekretë. Unë nuk jo t'jekim pak ekskluzive këtë këtë.